Kur vjen puna tek parat, gjithë kanë një fe. Nuk ka kurajon dhe forcën për t'i treguar njerëzve, këta nuk janë musliman, që këta janë armiqtë më të mëdhenj të Islamit. Që këta që i drejtoni si terroristë, kanë vrarë vetëm musliman, nuk kanë vrarë asnjë krishter. Që këto që i shikoni si rrezik për perëndimin, për lindjen, për jugun, këto kanë shkatruar vetëm vendet e vet. Që duhet merresh me atë që beson dhe atë që nuk beson. Me atë që nuk beson shumë më tepër. Edhe kritikët na donin, pavarësisht se kritikonin pafundësisht. Fjalë e madhe elita, aty filloi të krijohet elitarizmi religjios në Shqipëri. A e din këto se ku ti përkasin apo jo? Se ndonjëherë arrin ato ekstreme saqë mundohen të bind veten, këto nuk e dinë as çfarë janë, se çfarë besimi i përkasin, se çfarë vlerë ka ky besim, se nuk mund ta mbylli dot gojen nëse ka 10 kriminal atje, 10 terroristë, dhe unë nuk e them me dorashë këtë pjesë. Ishte i jashtëzakonshëm, ishte një njerëz shumë i lexuar, ishte një njerëz i artikuluar, ishte një njerëz orator, punu me vite të tëra pa rrogë. Di çfarë thotë? Tu sot gjej njerëz që flasin pafundësisht për fen, po provoj një herë, një muaj pa çuar rrogën në shtëpi. S'është problema ana financiare. Por ajo që i dallon ato nga të tjerët është kjo, e më kujton një thënie të Voltairit që thotë, kur vjen puna tek parat, gjithë kanë një fe.